des dihere për gjithmon edhe hakmarja në trollin ton këtu në Kosovë të nërë. Kryetari i komunës së Malisheves, Ragi Begaj, i ka ndarë mirënjohje komunale imamit Xhevat Kryeziut për në kontributin e tij të pashoqësh në pajtimin e gjashëve. Kjo mirënjohje ish kryetarit të Këshillit të Bashkisë Islame në Malishev i u nda për nder të 30 vjetorit të pajtimit të gjashëve, por që për shkak të pandemisë, ndarja e mirënjohjes u shty deri më tani. Kryetari i komunës së Malisheves vlersoi lart kontributin e imamit Xhevat Kryeziut në çështjen fetare, komtare e në veçanti atë të pajtimit të gjasheve. Shvizën rrasën ju kërkoj folje dhe juve, që e mëlla që votën e kam të e këmë përgadit një mirë njuhje për të në përqashtet pajtimit gjasheve. Pak për prishë për të kurin, për në këtë prezencë, masi jeni dhe gjithë në qëllorë, du mi adhuru, atë mirë njuhë mëlla që votën dhe ju kërkoj folje, se është jashtë programit juj. Ta në kemi pasë plan me bomba herët. 30 vjetorin pajtimi me gjashëve, për shkak pandemisë kemi mujtë. Dhe tash, ju kështë lalu se keni bo një punë të madhe ju, bashkë me njëve, e keni respektu regullat e qeverisë Republikë e Kosovës. Shka dhe që nga ka orë njëve dhe juve bashkë kemi isë për para dhe besoj që e kemi rujt shënditin e njërës vetorin dhe tash prapa për lej që sa të mujmë kemi kujdes të rujmë prapë shënditin e jetën e njërës vetorin. Dhe që vatë e di se ke bo shumë këtë dojtim, pjau një letën e vogën, me gjatë ato një shënim për punën e ju që keni bo gjatë ty një viteve. Faleminderit. Sukses. Pa këmë s'ke mas fe, pa fe s'ke mas këmë bimi bashkë, si mishë gjokë e oshti, edhe kështu dhe të vazhdoj bashkë për para. Kam shumë njerë që kanë do këtë i bo të jashtë zakonë shumë gjatë luftës të tërë, edhe thashë që kemi shumë bërgjallar të shmurë, pa jashtë kam ka bot një mirë që këm posë në ka djotë dhe të mojtë në vijën e frutit të gjallar të këm posë bashkë. Në anën tjetër, imami Xhevat Kryeziu me modesti falenderoj për vlerësimin që i është bërë nga kryetari i komunës, si dhe për kontributin e kryetarit në të gjitha çështjet. Falenderoj kryetari i nderuar për vlerësimin, për gjithë ato që ke bën konsekuentar dhe për pajtimin e gjashëve dhe për luftën dhe për paqen, inshallah Zoti është problem. Xhevat Kryeziu, që nga koha e luftës kishte shprehur vullnetin e tij për ngritjen e çështjeve fetare adetare në vend. Imami në vazhdimësi i ka kontribuar arsimimit dhe vejtësimit fetar për çka ishte angazhuar në pajtimin e gjashëve. Imami po për këto kontribute ishte arrestuar 10 herë nga forcat serbe, për çka asnjëherë nuk ishte zbrapsur nga qëllimi i tij.